Aktore e njohur e skenës shqiptare Raimunda Bulgu raportohet se është infektuar me Covid-19. Aktoria 63 vjeçare është truar në spital, por sipas mjekëve gjendja saj paraqitet e qëndrueshme. Raimunda Bulgu është një ndër aktoret më të njohura të kinematografisë shqiptare, ndërsa ka qenë shumë aktive edhe në politikë si pjesëtare e lëvizjes së 10 orit 90, si dhe deputete në parlamentin e Shqipërisë.